Hey, çok da şunçen, mirsalın ve kanalın tam 10-10'siye geç, prestajı kretiyeni mir. Most haron me bu like et video, me bu subscribe kanalın tam. Lene kani komment atı që me ilet zune komunitë ju ve se çka mendoni për video të rja. Gjithsesi, prej kësoj dite do jemi në ditën e vazhdim sa ma shumë aktiv. Edhe kom e postu një super vlog. Atere, nëse nuk e keni po filmin Squid Game, sot Squid Game ka dalë në Free Fire. Që du t'a bëj një video me Squid Game. Nëse ju pëlqen, nëse kjo video shkon për minimi like-a, do e bëjmë një video bashkë me juve për në Squid Game. Atere, mos harroni mini edhe që këtë kodin e ri, ja u qëtë qëtëne. Ki kodi është një P90 box arm. Mujtë një nashta ju vje për gjithmonë, në është arme mirë. Ja blink, që që mene që këtë kodin e vlejnë një avë për ditës sotme. Qëtu që mereni edhe nashta kini fakt. Gjusese, e kemi red light, green light. Letja filloj, let's go. Edhe këtu jemi hi në warm up, okay. Du më dhonë që një të po, jemi dikur 48 vida këto. Edhe du, nuk bon me vrapu qate. Wa, që bo djem, si ka lut. Vesh që në ma i dalushme. Tjerë, të pasan. Oh, shit. Ne vretti? Ti çay kalibrit ben op spiye çay. Çi çiki. Mühte! Bak! Zune! Nasıl sekunda? Nasıl şart sekunda? Okay, ja, dëllin, sa shkan meti edhe që kjoj veti i fundit. Edhe 4 veta. Edhe 15 sekunda, duhet me adal sash. Vrapo! E hongre. Ki 7, 5, 4, 3, e, po dal! Dyq. Janë dashë në po më ardhë, po. Në që të rohë hep, u hapë, shkë të hapë. Okej, që ashe kemi njësë prapë, që që kjo gusë a ka në shepo më ardhët. Ku jallë tenë, allë e rallit në. E një gati, që ashtë, rallit në. Hajde! Nalu! E hangër. O së të vërë të mërë. Shit! Të shpejt ke! Po së këshurë. Që qaj po livrit? Që i porë, me rëpë shpi qaj i porë. Që qaj? Ka livrit. Po të unë të amësë së më du me ndekë. Si boj kaj. Së më ka po muë. Qika me rëpë shpi. Qika. Ku kjeshë o që amë shkaj. Ku ua i fund këna? Qa bu si ga lut?
Okej, vi har dåla. Mörlöps vi har dåla. Har jag såg en pass här dig? Jag bor med igen. Join the battle. Be the legend. Okay, ve yemek değil, prap, ne Squid Game, porno, Free Fire, stash, do jem maj fundet, tak shyfim, shyshi, kush tek i pari po dik, shtu që, shkoni të vara, uë, kujnë e plumët e mi, hajde. Oh shit! Kuuuuj, kam i t'kejt. Mamma mia, u qart. Ha, e hangar qike, qike, qike e hangar, garan, qike për qire. Qaj. Mamma mia. Aaaaaaah! Kuku. Aaaaaaah! Myte! Myte, merëm shpje myte. Shok dhe shosha, shpresoj që i ka pëlqy kjo video me Squid Game. E bona një video që thasht që të regoja YouTube që shduket. Edhe një mujti me lutë në Free Fire. Kështu që kjo kje Squid Game por në Free Fire. Edhe pse ka vesh një mob dhe vëllonve që shtone. Ta kishëm bo na, unë edhe kisha bo, kisha bo ma interesant për shumë me shqiptar. Ndo shta, nëse kjo video e mea përmi 1000 like-a, atër ndo shta e bojmë një video me chatin, kështu diska. Ja, dhe dhe më thëmë bëtë me interesantë. Shtu që shemi dhe në video në ashtëm. Peace.